Të zonë, Borkic, dhe më pas kjo mundësi, vjenë të të nërjetë 2-1, 2-1, lërë zonë, Luka Bisku. Kikot, ishë nuë, nuk është ka të dhejnë për Rogën, për portierin, nuk është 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 nuk Një Soza Putinçani rikëveron Luka Biskup Topilak dërgonë në zonë pas godinë me kokë dhe rjetë 3-1 Mladen Borkic realizon goni e 3 por shkuat me edhe një tjetër dalje një shumë sigur dhe portirë të Vodxha një pagu Biskup Markovic në pëtuaj që të rikon Bardhe tuk
Korkut. Choix de passe. Par gauche. Shea. Topic est larguer. Provoque Jolic. Shkëmbi. Biskup. Et je vais mettre le la bête. Shkëmbi. Luka Biskup. Ipaku. Biskup. Markovic. Tiranës 1-1 rezultati. Devi Muta.